Viti 2015 po del të jetë për qytetarët si vit me shumë sfida dhe jo i mirë për vendin. Kriza politike muajve të fundit, por dhe numri i madh i të papunëve janë vetëm dy nga brengat shqetësuese për ta. Megjithatë, ata shpresojnë se viti që po vije do t'i sjellë stabilitet vendit në të gjitha fushat, e njëra nga dëshirat për vitin e ardhshëm për ta është liberalizimi i vizave. Këtë vit e kena përfundu qysh ma kesh, e keni po vetë në për parlamentin në për sërë, i shola viti ardhshëm, ma e mija në petë. Ky vit për popullin e Kosovës nuk ka qenë edhe shumë i mirë, duke marrë parasysh edhe ngjarjet që kanë ndodhur ditët e fundit. Mirë po shpresoj që viti 2016 të jetë më i mirë së pari për popullin dhe më së pari shpresoj që të bëhet liberalizimi i vizave, pastaj që të ketë edhe punësime. Por për qytetarin Avdi Rafuna, jo vetëm viti 2015 nuk ka qenë i mirë, por dhe vite të tjera, pasi që vazhdimisht sipas tij në vend nuk ka ndonjë përmirësim. Për mua nuk ka qenë mirë, jo ky vit, por edhe shumë vite më përpara, sepse kam punuar 25 vite. E jo me jetë pa punë, jam i pa punë, kështu që asë në penzion, asë në punë. Ky vit, kaloj, shola viti ashëm vjen ma mirë, vjen për gjithë shqiptarët. Mas pare i presëm në ato viza që për thonë bëhat liberalizimi vizave, ndalin njerëzit pak shëtisin e pak me punue. Kjo qeveri stabilizohet, këta të vetëvendohet se zvinë vetë, nuk shyrin me shkatru shtetin, se nuk e kam për, këta nuk e kam për shtetë që bëjë dhe më, po e kam për shtetë. Këtë vetëvendosja. Por ka dhe nga ta qytetarë që janë skeptik nëse viti 2016 do të jetë më i mirë për vendin. Valla, që kësë ka s'ka qenë kërqysh. E isha Allah, presim të ma mirë për që shpëm të këtë mështi. Ndërsa Shaban Kelmendi, qytetar nga Prishtina, akuzon politikanët të cilët si pas ti, për inatet të tyre për ja prishin imazhin shtetit të Kosovës. E zgjidhja vetme për të, që gjërat të përmirësohen në vitin e ardhshëm janë zgjidhjet e parakoshme. Tash problemet që përsilën në kohët e fundit, janë shumë të rrezikshme edhe të dëmshme për Kosovën, për arsye se në një mënyrë ja kanë hum imazhin edhe kombit, edhe shtetit, në lidhje me të drejtat të qytetarëve dhe gjitha. Për arsye se në vend që më ndihmua, këtu më tepër po përdoret inatin mes partive, se të gjitha qyto parti, edhe opozita kanë pru Kosovën qëtë gjendje, besoj dhe nështë ai shohëlla kanë ledh men. Një, edhe vinë zgjedhjet e jashtëzakonshme, edhe zgjedhin edhe populli, mëna në mundësive të vetë që edhe për para populli me dëshirë të se ka bo, po ka pos vjedhje dvotave, ka pos keqë përdërime, gjitha besoj që këse rrodhe jënë bindë edhe populli gjithë që mo mos me votue njeri unë që është i korruptuam. Kanë mbetur vetëm edhe 4 ditë deri në ndërrimin e motmoteve. Viti 2016 do të nisë me protestën e partive opozitare për rrëzimin e qeverisë, ndërsa në shkurt pritet të zgjedhet presidenti i ri i vendit.